Shefi dhe Arjan Konomi përplasen në program çdo gjë lidhet me hakmarrjen. Episodi i dieshëm ka nisur me një përplasje mes Efit dhe opinionistit Arjan Konomi. Sipas Efit, Arjani është një nga ato njerëz që hedhin poshtë të mirat dhe të nxjerrin në pa gjithmonë të metat, ndërsa i kërkon falje vetes që i kushton rëndësi njerëzve të parëndësishëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ekzistenca e njerëzve si puna e Arjanit që kanë mësuar një tëmet dhe më hedh poshtë të mirat që kam. Nëse ti do të ecësh në jetën tënde të ëndërrosh, Arjani është një nga ato njerëz që kanë dëshirë të ta heqin këtë. Më ka prekur çdo fjalë e tij. Më duket se kam bërë një diçka apo të them një fjalë të keqe për Arjanin që të më flas në atë mënyrë, nuk besoj se e kam bërë. Çdo gjë lidhet me hakmarrjen, është një rrit që do të nxjerr atë. E ka bërë një herë, dy herë e anashkalova, por këtë herë më duket tepër të ngana e tij. Fjalën Alabake ma ka thonë disa herë. Nuk e di se si mund të quhet një njeri që të quan një tjetër Alabak. I kërkoj falje vetes që i kushtoi rëndësi njerëzve të parëndësishëm siç është edhe Arjan Konomi.